Ish krye bashkiaku I Durrësit Vangjush Dako në akuzë për shpërdorim detyre në dy raste është nxjerrë nga qelia me vendim të gjykatës posaçme e cila në fakt ka vendosur një tjetër mas për të mësuar tre jetë më të fundit do të lidhemi me gazetarin e A2 CNN Armand Bajrami. Armand, përshëndetje. Si e justifikoi gjykata e posaçme këtë vendim dhe çfarë masë tjetër mori ajo? Andi gjykata e posaçme vendosi ditën e sotme të lirojë nga qelitë e paraburgimit ish-kryer bashkiakun e Durrësit, Vangjush Dakun, I cili është person I marrë I pandehur aktualisht nga prokuroria e posaçme SPAK për akuzën e shpërdorimit të detyrës të konsumuar në dy raste. Sipas gjykatës së posaçme, një vendim I shpallur vetëm pak minuta më parë nga gjyqtarja Fiorella Davidi, u pranua kërkesa e bërë nga avokatët mbrojtës të ish-kryer bashkiakut Dako për ndryshim për shuarje të masës sigurisë, kjo për shkak të tejkalimit të afateve të paraburgimit. Vepra penale për cilën akuzohet Dako, atë të shpërdorimit të detyrës në dy raste, parashikon sipas parashikimeve të kodit të procedurës penale, hetimi paraprak nuk duhet të zjasë më shumë se 6 muaj. Në rastin e Dakos, në fakt ai ka qëndruar për më shumë se 8 muaj në qelitë e paraburgimit, kjo për faktin se me kalimin e dosjes, me përfundimin në mbylljen e hetimeve dhe depozitimin e dosjes në gjykatë dhe më pas në nisjen e shqyrtimit paraprak për disa raste kur është shtyrë kjo seancë, është ndërprerë dhe është zhvilluar në disa seanca, gjykata ka vendosur të pezullojë afatet e paraburgimit, çka është përkthyer edhe me një zgjatje për te afatit 6 mujor. Por prej datës dy shkurt, duke llogaritur edhe këtë kohë të pezullimit të afateve dhe afatin e rregullt ligjor atë të 6 muajve, është konsideruar si I tejkaluar afati dhe gjykata ka vlerësuar më pas që masa e sigurisë ndaj Vangjush Dakut duhet të ndryshonte, ai duhet të lirohej nga arresti në burg dhe duhet të shkojë në masën e sigurisë arrest në shtëpi. Në vendimin e shkurtuar, një kopje e cilit e sigurojmë e kemi siguruar, gjykata përveç faktit që pranon kërkesën e ish-kryer bashkiakut të Durrësit Vangjush Dako, duke konstatuar përfundimin e afateve të paraburgimit për të, urdhëron kalimin e masës arrest në shtëpi, njëkohësisht urdhëron lirimin e menjëhershëm të Dakos nga institucioni paraburgimit të Durrësit, ku ai ka qëndruar së fundmi gjithmonë në rastet se ai nuk mbahet I izoluar për llogari të një hetimi tjetër apo si dyshuar për kryerjen e një vepre tjetër kriminale, por njëkohësisht në të njëjtin vendim gjykata përcakton adresën e banesës në të cilën ish-kryer bashkiaku I Durrësit duhet të vijojë masën e sigurisë arrest në shtëpi, pra adresën e banesës ti në lagjën numër 1 të qytetit të Durrësit, por njëkohësisht ka edhe një specifikim në pikën 6 të vendimit të shkurtuar të gjykatës ku përcaktohet se kjo masigurie e arrestit në shtëpi ndaj ish-kryer bashkiakut Vangjush Dako do të zhvillohet në mbikëqyrje policore. Pra, për të, madje në pikën 6 të vendimit gjykatës, saktësohet që mbikëqyrja policore nuk do të jetë periodike, por do të jetë 24 orë. Pra, ndonse do të jetë nuk do të qëndrojë në qelitë e paraburgimit, Vangjush Dako do të izolohet në ambientet e banesës së tij në lagjën numër 1 të qytetit të Durrësit, por njëkohësisht do të jetë I mbikëqyrur 24 orë. Në pikën 6 thuhet, citoj vendimin e gjykatës, zbatimi dhe mbikëqyrja e kësaj mase të bëhet nga oficerët e policisë gjyqësore që mbulojnë vendbanimin e të pandehurit Vangjush Dako në harkun kohor të 24 orëve. Kjo masë sigurie, pra ndryshimi I kësaj masë sigurie, e fiton lirin Vangjush Dako, lirin nga paraburgimi gjithmonë, pas më shumë se 8 muajve, pas I kujtoj që ai u arrestua në 6 qershor të vitit kaluar, gjithmonë në zbatim të një vendimmarrje të gjykatës posaçme. Ndërkohë, folëm për dy akuza, Armand, po cilat janë akuzat që rëndojnë mbi Dakun? Andi Vangjush Dako u hetua dhe është kërkuar aktualisht gjykimi I tij në gjykatën e posaçme nga ana e prokurisë SPAK për veprën penale të shpërdorimit të detyrës për të kryer në dy raste. Bëhet fjalë për vepër të konsumuar gjatë kohës që Vangjush Dako mbante detyrën e kryebashkiakut të Durrësit në vitin 2012 dhe 2014, ku ajo e vitit 2012 dyshohet sipas pak të ketë abuzuar dhe të ketë shpërdoruar detyrën gjatë miratimit të një leje ndërtimi për një
palat 7-4 në qytetin e Durrësit, por që më vonë rezultoi se jo vetëm që ndërtimet në palat ishin kryer dhe përpara se të zbardhe leja e ndërtimit, por më pas edhe kishte një ndryshim në konstruktën e palatit, kishte disa kate shtesë përpara, pra në kundërshtim me ligjin dhe ndryshe nga sa ishte miratuar, por përpos këtyre ndryshimeve të bëra në kundërshtim me ligjin, palati dhe kishte mundur të hipotekohej duke prodhuar dokumentacion fiktiv, sikur ishte bërë në kohën e duhur. Ndërkohë që dyshimi tjetër për veprën e dytë, rastin e dytë, po ashtu të shpërdorimit të detyrës nga ana e kryebashkiakut në Vangjush Dako, i takon një tenderimi, procedurë tenderimi për konsulencën për këshillimin dhe projektimin e një shëritore në qytetin e Durrësit, ku sipas për shkak të prologaritjeve të gabuara sipas prokurisë posaçme SPAK i është shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 18 milion lekë shtrim. Për të dyja këto akuza, bashkë me 10 të bashkëpandehur të tjerë, të cilët janë ish zyrtar të bashkisë së Durrës, ish vartës të Vangjush Dakos në kohën që ai drejtonte bashkinë e Durrësit, por edhe disa biznesmen, prokuria posaçme përfundoi hetimin në muajin 10-or të vitit kaluar dhe i ka kërkuar gjykatës së posaçme kalimin në gjykim të dosjes, ku në shqyrtimin paraprak, seanca e fundit e shqyrtimit paraprak ishte ditën e sotme në mesditë, por u shty në pak minuta për shkak se në seancën e parafundit gjykata urdhëroi prokurorinë të plotësonte hetimin dhe të paraqeste edhe një akt ekspertimi financiar sa i përkiste prap dyshimeve për dëmtimin e buxhetit të shtetit në shumën prej 18 milion lekësh. Akt ekspertim që nuk ishte mundur të përpilohej dhe nuk ishte kryer nga grupi ekspertëve dhe për këtë shkak seanca paraprake u shty për në datën 18 mars. Kam një pyetje të fundit, Armand, ndërkohë ka filluar seanca në gjykatën e posaçme pas kërkesës së avokatëve të Sali Berishës për ndryshimin e masës arrestit në shtëpi. Në fakt, Andi, në këto momente ende nuk ka nisur seanca për shqyrtimin në një kërkesë të bërë nga avokatët e ish-kryeministrit Sali Berisha për shfuqizimin e masës sigurisë arrest në shtëpi për ish-kryeministrin i cili qëndroni izoluar prej 30 vjetorit të vitit shkuar, si dyshuar nga SPAK për veprën penale të korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror. Seanca ishte përcaktuar për të nisur në orën 15:00, por ende nuk ka nisur për shkak se gjyqtarja që do shqyrtoi këtë kërkesë, gjyqtarja Irena Gjoka, është angazhuar dhe është në treshën gjykuese të një procesi tjetër në gjykatën e posaçme, aty ndaj Lulzim Berishës dhe disa personave të tjerë, proces që është duke vijuar në një sallë paralele në gjykatën e posaçme. Pra do duhet që të përfundojë një herë kjo seancë gjyqësore dhe më pas të ketë mundësinë gjyqtarja Irena Gjoka për të nisur seancën tjetër, atë të shqyrtimit kërkesës të revokimit të masës së sigurisë arrest në shtëpi ndaj ish-kryeministrit vendit zoti Sali Berisha. Ndërkohë ka pasur edhe një zhvillim të fundit, Armand, nga gjykata e lartë për sa i përket 21 janarit. Po në fakt ka qenë një rekurs i bërë nga Raimonda Nika, bashkëshortja e Alex Nikës, një prej 4 viktimave të 21 janarit 2011, 4 protestuesve të vrarë gjatë një proteste opozitare pranë godinës kryeministrisë në bulevardin Dyshmorët e Kombit. Rekursi i ditës sotme, i cili u shqyrtua në dhomë qëllimin në gjykatën e lartë, kishte të bënte pikrisht me ankimin që bashkëshortja e të ndjerit Alex Nika kishte bërë kundër një vendimarrje të prokurisë posaçme SPAK që nuk pranoi të hetonte një kallëzim të bërë prej saj kundër ish-kryeministrit Sali Berisha, kundër ish-ministrit të brendshëm të kohës, pra të vitit 2011 Lulzim Basha, por njëkohësisht edhe ndaj ish-drejtuesit të Gardës së Republikës Andrea Prendi. Ky kallëzim i bërë nga familjarët e Alex Nikës në prokurinë e posaçme SPAK, ishte SPAK ajo që e kaloi për kompetencë në prokurinë e kryeqytetit. Dhe pikrisht kjo u kundërshtua dhe u vendosë gjykata e lartë përballë, pra për të përcaktuar nëse se cila nga këto dy prokurori kishte kompetencën për shqyrtimin e këtij kallëzimi. Por gjykata e lartë në dhomë këshillimi vendosi ta kalonte në seancë gjyqësore me praninë e palëve këtë proces dhe në datën ndjes 12 mars pritet të zhvillohet kjo seancë në gjykatën e lartë me praninë e palëve dhe njëkohësisht deri në këtë ditë do të njoftohen palët për seancën. Armand Bajrami, falenderoj për të rjetën të fundit.